Komisioni i Etimor për lëvizjet në policinë e shtetit zbart listën e emrave që pritet të marrin pjesë në dëgjesa në datën 7 dhe 8 prill, mes tyre ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri, ish drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Hyzni Burgaj, ish zëvendës drejtori i përgjithshëm Agron Kuliçaj, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Artan Didi e të tjerë. Ndërsa deri në datën 5 prill komisioni vendosi që të jetë mbledhur i gjithë dokumentacioni i nevojshëm për lëvizjet në policinë e shtetit. Por kësaj seance në Komisionin Hetimor për Policinë e Shtetit nuk i kanë munguar as debatet dhe batutat, me kryetarit të komisionit Arben Ristani dhe deputetit socialist Paulin Sterkaj, kur ky i fundit ka propozuar që deputetët të punojnë bashkë me ekspertët për verifikimin e dosjeve. Se i trish në kësaj punë, se mileti e dinë që bëjmë në punë të madhe në deputet. Në thjesht vim këtu, bëjmë shove dhe ikim. Puna kjo është konkrete, në ka caktu Parlamenti Shqiptar për me etu këto mangësi e këto të meta që janë, hajtë t'i fut në dosjeve. I vetëmi njeri, me sa duket deri tani, që bën show këtu, që për mua, jo vetëm që si ka pa kur dosjet, pa s'ka në menë për t'i pa, je vetëm ti. Dosjet i ke këtu, unë t'kam bërë një kopje, ka stile për ty, mere, shife dhe nasil konkluzionet e tua. Unë kam 90 tu. Jam personi më i votuar në Shqipëri, e din edhe Berisha jot, edhe Fjetin, a kupton se ke kënë kryetari, fatmirësisht s'ke mujt me mbjell mu nga votat e mija si herë. Unë kam një formë drejt për drejt, kështu jam i formu, ti ke i formë anash. Më ndoj, jo, ti mos më drejt për drejt, mos më fal aty në koridore, ti ku qesh, sigurin e na shokë mu është bashkë. Unë të fal atë drejt për drejt. O, ma qëndrim edhe në koridor, jo këtu me mba mu si burri eger, e në koridor më qeshesh. Më herët, ekspertët e Partisë Demokratike deklaruan se nga verifikimi i dosjeve ka rezultuar se mungojnë në dosjet e largimeve dhe të emërimeve që janë bërë nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit, dëshmia e penalitetit dhe një sër dokumentacionesh të tjera. Por pretendimet e tyre janë hedhur poshtë nga eksperti i Partisë Socialiste Eridian Saliani, i cili argumentoi se komisioni ka kërkuar vetëm 4 dokumente, nga të cilat sipas tij mungon vetëm vlerësimet e punës, të bëra me dije këto edhe në seancën e shkuar, dhe jo dokumenta të tjera. Edhe personi që ka pas